Cefalendirilmek, zelendirilmek itafı Allah Celle Şanuhu ve tüm atı efelendirilmek ve tüm prejkin din falya ve uvuzun kërkoj për shëndetjet dhe selamet tona qofshin Muhammedin aleyhissalatu vesselam mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik dhe mbi gjithë ata që e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Në javën e kaluar folëm për një hadith pejgamberit aleyhissalatu vesselam, ku hadithi i tij tregon për besimtarin e fortë dhe besimtarin e dobët. Tregon javën e kaluar se kush konsiderohet besimtar i fortë. Këtë javë do të vazhdojmë të flasim për pjesën e dytë hadithit. Ajo çka është evidente tek njerëzit e nderuar vëllezër besimtarë është se jo gjithë besimtarët janë të fortë në besimin e tij. Do të hasësh besimtar që bëjnë gjuna, do të hasësh besimtar që nuk i ka lidhjet e forta me Allahun e Madhreshëm. Dhe shtrohet pyetja, një besimtar i tillë, qysh ka mundësi me i forcuar lidhjet e tij me Zotin e Madhreshëm? Qysh ka mundësi që të shëndrohet nga një besimtar i dobët në një besimtar të fortë? Do të mundohemi që t'i tregojmë disa këshilla në mënyrë që të na shërbejë neve në jetën tonë, në mënyrë që të na shërbejë neve që ta forcojmë besimin tonë, t'i forcojmë lidhjet e tona me Allahun e Madhreshëm. E para, përfito, tha pejgamberi alayhissalatu wassalam hadith, nga çdo gjë që ka të bënë dobi. Çfarë do lloj mundësie që të ofrohet, çfarë do lloj rasti që të ofrohet, të ofrohet me bu një punë të mirë, një vepër për një vepër mirë, shfrytëzoj atë. Të është dhënë mundësia me ndihmu dikon, me kontribu dikon, shfrytëzoj atë mundësi. Të është dhënë mundësia, vjen muja i shenjtë i Ramazanit, agjeroj mujën e shenjtë të Ramazanit dhe përkushtohu në ibadet ndaj Zotit Xhelle Shanuhu. Të është dhënë mundësia, i ti mundësit materiale që me shku në haqë, shko shfrytëzoj këtë mundësi. Sepse ndodhë që në përmjet këti haqë, ty të forcohet besimi edhe më të të. Të është dhënë mundësia me të dëgju një ligjerat gjysmore, ndëgjeje. Të është dhënë mundësia me lezun dhe një hadith, me lezun dhe një ajet, me lezun dhe një libër. Fryqëm, begatëshëm, shfrytëzoj këtë mundësi. Sepse ta për nga mirja rinësëre të zemë, shfrytëzoje qdo që qka të bënë dobi. E ku mundet me e ti njeriu, se qfar pune e mirë mundet me i bo dobi. Pra të rështje pra, njeriu është i atil që her ko momente që bënë pun të mira, e her ko momente që i lënë pun të mira dhe bënë pun të këqia. Sepse gjithmon është në dirigimin e shejtanit, gjithmon mundohet shejtanit me e devim nga rruta. Pra ndaj sëherë që e hetër vetë vetën tënde, ta pejgamberi aleyhissalatu vesselam, shfrytëzoj çdo gjë që do të bëjë në kupton, sëherë që e hetër vetën tënde, se të është zgjeru krahanojnë, e bu një vepër të mirë, e bu një punë të mirë, shfrytëzoj atë mundësi, sepse ndodhë që prej asaj punë që ty të forcosh besimin tënd. E dyta të ndëruar vëllezër besimtar, pasi që ti ndërmon është gjitha këto, mbështetje Allahut. Lutju Allahut me të forcu besimin të tanë. Si që të mësletohet një hadith i pejgamberit aleyhissalatu vesselam në një rast kur e këshilloj Abdullah ibn Abbasin me djalën duke i thënë, da kur të lutësh për diçka, lutju Allahut. Kur të kërkosh ndihmë për diçka, kërkoj ndihmë Allahut. Se pasha Allahut, edhe krejt njerëzit e dynjas me umëllirë edhe me dashë, me të arronje të mirë, nuk kanë mundësi me të bëhë atë mirë nëse nuk është e shkruar në të bëhë. Dhe nëse krejt njerëzit në lidhen me të bëhë një të keqe, nuk kanë mundësi me të bëhë atë keqe nëse nuk ka qenë e shkruar nga Zotë të Gjellë në Shqarë. Pra ndaj, pejgamberi aleyhissalatu vesselam e donë të një lutje shumë të bukur të ndërruar në Zotë të Sultanë. Lutej me fjalet pejgamberi aleyhissalatu vesselam, o Zotë, më ruaj nga halli dhe mërzia, nga paaftësia dhe përtacia, më ruaj nga frika dhe kopratësia, dhe më ruaj që mos më mundin borxhet
nusmuş gilin jesin kan. Po ta analizojm këto fjalë pejgamberit alayhi salatu wasalam, do të shohim se e kanë një lidhje shumë interesante me vetë. Fillimisht tek njeriu fillon stresi dhe mërzia. Pas kësaj vjen paaftësia dhe dërbenllëku. Në fillim njeriu kur stresohet, pastaj ta hiqet nga jeta. Dhe pas dërbenllëku çka vjen? Vjen frika dhe kopracia. Dhe kur je i mërzitur dhe kur je dërben dhe frikacan, pas kësaj pasojnë borxhet dhe vjen deri në atë shkollë sa që njerëzit shkelin në kanë. Andaj lutë e pejgamberi alayhi salatu wasalam gjithmonë me këtë dua, gjithmonë me këtë lutje. Andaj se herë që dëshiron me i përcu lidhjet tua me Zotin Gjergëshanë, kur e vepra një punë mirë, tjetë në të mirë të kohë, në bështetjo Allah, kërkoj ndim Allah dhe Allah më ka për të ndihmu. Andaj, po të lecër historit e njerëzve të vajtë dhe vajtë dhe vajtë do të habitemi, do të mahnitemi se si kanë pas mundësi ata me i ndryshu historitë në Allah. Një shembull praktik është rasti i qlirimit Stambollit i komandantit të atëhershëm Mehmet Fatihu, i cili edhe pse ka qenë i ri në moshë, mirë po gjithmonë e ka pas parasysh hadithën e pejgamberit alayhis salatu wasalam që ka thonë mos u tregoj më aftë. Dhe disa herë dështoi në rrimorin, në çlirimin e Stambollit, derisa e çliroi, derisa logjika e tij arriti në atë shkollë, në atë mos, sa që anijet i ka vartur prej maleve dhe i ka çuti. Dhe përfundimisht i arriti qëllimin, sepse ai besonte fuqishëm hadithën e pejgamberit alayhis salatu wasalam, i cili thoshte mos u tregoni pa aftë. Tjetra hadithin e mësoj që asnjëherë mos e vajto të kaluar. Sa ka prej njerëzve që vajtojnë të kaluar, ose sa ka prej njerëzve që ju ndodhë ndonjë aksident, ju ndodhë ndonjë patkesi, çka thotë me kur ta kisha bu që shto, nuk kishte me ndodhë kështo. Asë nuk kisha bu kështo, s'kishte me ndodhë ashtu. Besimtari nuk e thotë këtë fjalë. Besimtari, kur i ndodhë ndo një punë, qka thot, ajo qka ka dashë Allahu, ajo vë. Prandaj, kjo fjallë nuk duhet me eksistu në fjallë në këtu. E nga mirja në isëve, të sërem shumë qartë në porosikë dhe ta, më skuani, si kur të vepraja kështu, do të ndodhë të ashtu, sepse kjo ja hapë dherën shejtanin, por thuani, ajo qka deshë i Zotë i Gjergëshanë, ajo edhe ndodhë. Prandaj të ndërruar vëzër besimtarë. Këtë hadith mund të përmbledhemi në tri porosi, në tri pika që përfitoj prej këtij hadithi. E para, shfrytëzoj gjitha mundësi dhe shanse që të jetë jeta, sepse ndoshta nuk të përsëriten më ato shanse. E dyta, pasi që të shfrytëzosh mundësi, mbështetjo dhe kërkoj ndihmë Zotit Gjergëshanu, dhe e treta, shikoh drejt të ardhmes dhe mos e torturoj veten tënde duke menduar për të kaluar, sepse e kaluara ka shkuar, prandaj shikoh të ardhmen, punoj për të ardhmen. E lutemi Allahun e Madhërisht që të na dhënë nga besimtarët e fortë në marrëdhëniet me Zotin, të fortë me vetveten tona, të fortë me aftësitë tona. E lutemi Allahun e Madhërisht që të na dhënë prej atyre njerëzve që e mbajnë fenë dhe bëhen shkaktar për mundësimin e njerëzve tjerë. E la in ahsana al-kalami wa aqwa lillah, kalamu Allahu bil aziz ila lan, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi ahsani al-kalam, wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, sadaqa Allahu al-'azim.